Mirë, jemi përsëri bashkë për të kuptuar më shumë se çfarë prodhoi ose nuk prodhoi samiti në Bruxelles. Un kam në një lidhje direkte Bledian Kokën nga Syri Televizion. Bledi, faleminderit për kohën. Tom Gashi, avokat në Kosovë. Me Tomën do të flasim se çfarë prodhoi për Kosovën, me Bledin çfarë prodhoi për Shqipërinë. Fillimisht do ndjek një material, Bledi, se kjo do jetë një temë që do e kem me ty, ajo çfarë kryeministri grek ka kundërshtuar qëndrimin e Gjermanisë lidhur me integrimin e Shqipërisë dhe pastaj do ta diskutojmë të dy bashkë. Shohim. Në samitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka shpjeguar arsyet se përse Shqipërisë nuk duhet i jepet datë për hapjen e kapitujve të tjerë të negociatave. Sipas burimeve diplomatike të mediave greke, kreu i qeverisë Helene ka thënë se arrestimi i kryebashkiakut të zgjedhur Fredi Beleri nuk është një çështje dypalshe. Sipas kryeministrit grek, arrestimi i kryebashkiakut të zgjedhur në Himar është një çështje që lidhet me të drejtat e njeriut dhe respektimin e shtetit ligjor të një vendi kandidat për në Bashkimin Evropian. Reagimi i kryeministrit grek ka ardhur pas qëndrimit të kancelarit gjerman Olaf Scholz, i cili para nisjes së samitit deklaroi se çështjet dypalshe mes shteteve të mos bëhen pengesë për integrimin. Kancelari gjerman propozoi dhe ndryshimin e mekanizmit të procesit të integrimit, duke kërkuar që vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të hiqet të drejta për vendosjen e vetos kur bëhet fjalë për procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Koka, nuk na do Bashkimi Evropian nëse nuk zgjidhim çështjen Beleri? Jo, s'ka lidhje, kjo është ta banalizosh situatën, se nuk ta zbresësh qëndrimin në një çështje e cila ka shumë gjëra brenda. Para punës në dinin time nuk është vetëm çështja e zotit Beleri, është ngritur edhe pretendimi i situatës politike, ka patur madje edhe një reagim nga vetë Komisioni Evropian pa kohësh, përmes ambasadorit dhe përfaqësisë diplomatike këtu në Tiranë, e cila ngre pretendimin e mungesës së dialogut në parlament dhe situatës që është krijuar. Pra ajo situatë që është krijuar në parlament me opozitës që po i limitojnë çdo ditë më shumë të drejtat e veta kushtetuese për të funksionuar si e tillë, nuk mund të jenë çështje edhe nuk mund të shumëzohen ose përpjestohen vetëm me Belerin. Beleri është vetëm një nga pikat në cilat Greqia ka ngritur pretendimet e veta dhe janë 6 të tilla dhe ka të bëjë edhe me funksionimin e shtetit ligjor në Shqipëri. Unë mendoj që rasti i Belerit, kushdo qoftë ai, çfarë do lloj sensitiviteti kemi në raport me zotrin fjalë, mënyra se si po trajtohet, mënyra se si po pengohet ja ka hequr nga dora interpretimin çështjes se si çështje drejtësisë dhe është futur në kanale politike sepse e tillë është ngritur për mendimin tim e gjithë tymnaja e madhe me kryefjalën e kryeministrit, i cili vetë, si më thënë, i pararendi, kujtojmë arrestimin zotit Beleri, një deklaratë as pak kryeministrore në një emision televiziv dy ditë para zgjedhjeve të 14 majit. U mendoj që situata është shumë e gjerësaj, që u mendoj që madje Bashkimi Evropian duhet të jetë shumë akoma dhe më i vëmendshëm në raport me qeverinë shqiptare, me një qeveri e cila nuk lejon opozitën të ngrejë komisione hetimore, me një qeveri e cila ka vendosur gardën opozitës për të mos lejuar të futet në sallën e kuvendit, me një qeveri e cila nuk lejon opozitën të sintetizohet si e tillë, të ketë kryetarin e vetë të grupit parlamentar në kuvend, me një opozitë e cila, me një majorancë e cila i dikton opozitës se kush duhet ketë ajo përfaqësues në komisionet e rëndësishme, sidomos ajo për komisionin e reformës zgjedhore. Pra, unë mendoj që situata është shumë komplekse se kaq, madje Bashkimi Evropian do të jetë shumë i kujdesshëm se kaq. Aq më tepër ku bëhet fjalë për dy kapitujt të rëndësishëm që janë 23-24 që kanë të bëjnë me funksionimin e shtetit ligjor dhe një shtet i cili aderon të bëhet anëtar i Bashkimit Evropian, gjithnjë më shumë pak në interpretimin tim, po ngjan një shteti që nuk ka asgjë më pak se sa Rusia apo Bielorusia, ku të drejtat ku në një vend nuk dihet se fati i liderit të opozitës Aleksej Navalni, dhe në vendin tjetër thjesht opozita nuk ekziston si e tillë. Pra u mendoj që është shumë e madhe sa aq dhe pretendimet e ngritura janë shumë serioze, të cilat ne për të mirën tonë duhet të i marrim konsideratë dhe ne për të mirën tonë duhet të ngrejmë në apogjeun e kërkesave në raport me qeverinë dhe jo të themi po na bllokon si më BE-ja për Belerin. Pra kjo është ta zvoglosh çështjen, ta zvoglosh situatën, ta zvoglosh gjithë rrezikun që po i kanoset. Po u trajtua si sukses apo u trajtua si dështim samiti dje? Shiko, Zotirama, çdo dështim e ka trajtuar si sukses, e trajtoi edhe si sukses dështimin në 2015-ën, kur nuk u qelin negociatat, sepse Shqipëria ishte e kanabizuar dhe ishte edhe kontrolohej nga banda, siç vazhdon të kontrollohet edhe sot gjithë ditën, e trajtoi edhe sukses edhe në 2018-ën, ku prapë sërish Shqipëria për shkak të pranisë krimit organizuar ju refuzua
dhënia e statusit kandidat, edhe i trajtohet edhe si sukses sot që sërish blokimi mos e dhënë Zoti që të ndodhi i çeles së kapitujve vjen për shkak të një çështje e cila nuk ka lidhje më shumë me drejtsinë se ka lidhje me ndërhyrjen e politikës për qëllimet e veta të brendshme, duke varvit, duke si thon barabitur pastaj qëndrimin e vet edhe duke i dhënë konotacione të panevojshme nacionaliste me një vend të cilin u mendoj që gjithnjë më shumë ne po i tejkalojmë këto sensitivitete që kemi patur të paktën në 30 vitet e fundit. Pra mendoj që po i fryhet një zjarri të panevojshëm, po ngrihen pengesat panevojshme dhe zakonisht këto gjëra kanë një fajtor. Unë mund të bëj edhe një, si thonë, një skenar ose një roadmap të shkurtër të asaj se çfarë ka ndodhur me integrimin nga 2011 deri në 2023 dhe me rezulton që gjithmonë janë pretendimet apo dështimet që ka Edi Rama. Kujtonin 2011-ën, 3 vite u mbajt peng marrja e statusit kandidat, se Edi Rama nuk pranonte të miratonte 3 ligje në kuvend për shkak të Vangjel Drekos. Është një personazh i cili atëherë mbante postin e kryetarit Këshillit Qarkut Fier, i cili u shkarkua me vot pas bashkimit të votave PD LSI të kohës dhe emruan dikë tjetër dhe 3 vjet e mbajti peng Edi Rama miratimin e 3 ligjeve për që i kërkoheshin nga BE-ja vetëm për Vangjelin Drekon. Vim pastaj në 2015-ën që nuk u çeli negociatat për shkak të kanabizimit të vendit, në 2017-ën po ashtu dështuam, hapëm shampanja sa herë dhe nuk e hapëm për shkak të krimit organizuar dhe sot sërish është një çështje ngritur dhe orkestruar qartazi nga Edi Rama, s'ka rëndësi emri, por ka rëndësi hapat në cilin e merret, të cilët rrezikojnë të bëjnë barrierë për shpejtimin e procesit të integrimit. Pra u mendoj që dështimi i negociatave ose dështimi i çeles së kapitujve ka vetëm një emër dhe ky është Edi Rama dhe gjitha kjo tregon që dhe ngre vetvetiu me pyetjen, orë zotëri, ky njeriu që ne kemi kryeministër e do realisht avancimin apo çele në negociatave dhe antarësimin sa më shpejt Shqipërisë bëj apo jo. Un kam dyshime që me sa duket për mënyrën si ka vepruar nga 2011 deri më sot nuk e do këtë gjë. Dhe kjo është drama e madhe që ka populli shqiptar, dhe të cilit pastaj mundohet ti barabitë ose ti mshohen gjëra që s'kan lidhje fare me konceptin dhe me rrugtimin. Dhe po them edhe një herë mendoj që Bashkimi Evropian duhet të jetë shumë herë më i kujdesshëm me mënyrën se si e trajton situatën në Shqipëri, me krizën politike apo me mënyrën se si mendon që po për të mbyllur. Jo, mendoj që do të jenë shumë më konkret sepse kanë qenë shumë herë më konkret, shumë herë më kritik ndaj opozitës sesa ndaj qeverisë së cilës. Po, shumë bledi sepse e bëjnë, ëh, pse nuk janë aq konkret. Se po të bëhet fjalë për një kryetar ndryshe opozite, dhe të mos ishte Berisha, pse ti i di problemet e ndërkombëtarëve dhe ndoshta kjo është. Jo, nuk i di problemet e ndërkombëtarëve. Unë mendoj që në asnjë rast një popull nuk mund pranohen mrrudhjet e të drejtave të opozitës. apo akoma më shumë të keq të lirive të njerëzit për shkak të sensitiviteteve për çështje të caktuara. Raportin këta zotrinj të Bashkimit Evropian apo të Shtetit të Bashkuar të Amerikës nuk e kanë vetëm njerëj, por e kanë qoftë me popullin opozitar, qoftë me atë popull që mbështet qeverinë. Dhe këtu tregohet dhe këtu si më thonë ne mendojmë që jemi miq dhe aleat. Në të kundërt pastaj nëse interesat e qytetarëve shqiptar marketohen apo dëmtohen për shkak të përlogaritjeve momentale politike, të janë çështje që lëjnë gjurmë dhe akoma më keq rreziku i madh që të rritet euroskepticizmi apo euroamerikanizmi siç ndodhi para disa kohësh dhe shqyrë zonë tani po qetësohet për mendimin tim, është shumë i madh. Dhe pastaj futemi edhe në kalendat e kësaj gjë se këto lloj sensitivitetesh mund të materializohen ose mund të përdoren nga forca që s'kan lidhje fare me dashamirësinë e tyre në raport me Shqipërinë. Të pra janë gjitha këto rreziqe që duhet merren në konsiderat kur ndërveprohet me një popull apo me një shtet. Kur e kemi radhën përsëri për këtu ballafaquar me BE-n? Unë mendoj që tjetë sa më shpejt dhe mendoj që kurdo që të ballafaquohemi në çdo rast BE-ja ta përshpejtoj rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, por në të njëjtën kohë të mos e humbasi, domethënë të mos e heqi presionin në raport me qeverinë shqiptare, mos me këtë mazhorancë, e cila se më thon nuk gjithnjë më shumë po e dëmton dhe po e shtyp opozitën shqiptare. Ti pak më herët kishe zonjën Spiropale, e cila thotë që ne nuk do ngrejmë komisionet se ne po përgatisim një ligj për të ndryshuar, po përgatisim një ligj për komisionet ndimore. Fal, që do të thotë
nuk ka kjo mazhorancë vendos vetë se kur e zbaton kushtetutën dhe kur nuk e zbaton kushtetutën. Dhe kjo mazhorancë vendos vetë të mos respektoj kushtetutën, se thotë që unë do ta ndryshoj kushtetutën se s'po pëlqejnë mua kërkesat e opozitës. Pra që këtu ne shohim realisht vetë identifikimin e autorit të njerëzve të cilët nuk duan të japin të drejtë vetë opozitës. Sepse vetë denoncimet mase, deklarata që ka bërë zonja Skripali pak më herët, apo qoftë edhe Edi Rama, apo gjithë ata që i shkojnë mbas Davas Edi Ramës, është fiks treguesi se si po funksionon Shqipëria. Pra ne nuk do bëjmë këtë gjë, edhe pse parashikon kushtetuta, edhe pse e se ne do ndryshojmë rrugës po. Që me të, se ne do ndryshojmë rrugës, po çfarë kuptimi ka kjo? Është si thua që ne do ndërpresim transmetimin e Euronews-it sepse do bëjmë ligjin edhe kur kemi gati. Do ndryshojmë se sa pëlqen strisha, derisa të kemi strishat gati do e fusim prapë live. Po pse kështu që nga? Kështu funksionohet në shtet normal? Kjo unë nuk mendoj që është shtet normal. Dhe prap, them unë, presionin ndaj qeverisë me lejimin e rrugëtimit të një vendi drejt Bashkimit Evropian, që është një nga vendet më pro-europiane të Ballkanit Perëndimor, nuk mund dhe nuk duhet mbat peng pas një lloj arsye. Por mendoj që janë arsyet që prodhon kjo mazhorancë, sidomos Edi Rama, që e detyrojnë, si më thonë, edhe vendet anëtare, të cilët do qofshin ata të mbajnë qëndrime. Se ne themi sot për Greqinë, po për Holandën, çfarë qëllimi kishte Holanda që e bllokonte Shqipërinë? Kishte qëllimi, kishte shqetësimin se dërgonte informacione për bandat kriminale në institucionin lizbatuese shqiptare dhe këto informacione dekonspiroheshin dhe i shkonin bandave dhe i thonin kujdes se Holanda po ju përgjon. I kërkonte Holanda Shqipërisë të sekuestronte asetet e bandave kriminale, jo vetëm që nuk i sekuestruan, por bënte i ligj me OFL-n, të cilët u legalizuan këto ligje, këto pasuri. Dhe ja ku jemi sot me të njëjtët emra të bandave të cilët na rezultojnë që kanë lidhje me deri me drejtues lart policisë, më thonë edhe me drejtues lart shtetit. Presim deri kur të hapet ai skaj e CC-së i famshëm. Pra, asgjë, si më thënë, nuk ndodh rastësisht dhe të gjitha këto që ndodhin këtu nuk kurse ata të bëjës nuk e din. Greqia ka ngritur një pretendim që ka që citson ajo të drejtë, por bashkë me pretendim për zotin Beleri, ajo nuk ka 3 pretendim, por ka 6 pretendime të cilat i lidh me mënyrën se si funksionon shteti së drejtës në Shqipëri. Dhe sigurisht që këto i ngrihen këto pretendime aq më tepër kur bëhet fjalë për çeljen e thashë edhe njëherë të dy kapitujve më të rëndësishëm, që janë si më thon 23 dhe 24. Dhe këto ligje duhet kanë probleme ke përkthimin. Dhe ke ajo andralla dhe prallat tjetër që përdor kryeministri do t'i përkthej me ChatGPT. Se këto ligje mund të futesh edhe në Google Translate dhe njësoj përkthehen. Mm-hmm. Pra kjo është një prallë e madhe që i thotë shqiptarëve për thonë që shikoj çfarë bëjmë ne si prallë e madhe me dy satelitët që nuk e dim se çfarë bëjnë dhe ku janë dhe pse i paguajmë. E kupton? Pra shikoj se çfarë ndodh, shikoj se sa elemente ka të cilët e nxjerrin lakurish tendencën e kësaj qeverie jo për të shkuar përpara, po për ta mbajtur peng procesin e integrimit të Shqipërisë në BE. Bledi, vetëm një pyetje të fundit kam përpara se të falenderoj. Me po e marr të mirë qen arrestimin e Berishës, duke qenë se nuk kam ndonjë ide apo përshtypje që mund ta pengoj parlamenti. Megjithatë, pastaj ma thuaj ti si e mendon, me Berishën në arrest shtëpie, a ka një vokacion tjetër rithemelimi që mund t'i drejtoj, mund t'i mbaj dhe mund t'i vazhdoj aksionin e nisur? Shiko, nuk ka asnjë dyshim për mendimin tim, paktën në radhë të rithemelimit, që gjitha kjo është një përndjekje politike që përbohet përmes mekanizmave të drejtësisë liderit të opozitës. Dhe nuk e dini se kjo do inkurajoj apo do dekurajoj opozitën, di që vështirësi do të ndryshoj gjë në këmbgulin e opozitës për të kërkuar ato të drejta të cilat, si më thënë, ajo për cilën ajo po lufton. Zoti Berisha është munduar më shumë se njëherë të thotë që raporti im me drejtësinë nuk ka lidhje fare me aksionin e opozitës dhe nuk ndikon aspak në këtë, dhe sigurisht shikohet në vazhdim ose ditë në vazhdim tregojnë që pikë kjo lloj betejë personale zotit Berisha me drejtësinë nuk mund ta intimidoj, por as nuk mund ta pengojë atë të vazhdojë, si më thënë, punën e tij si lideri i opozitës, qoftë edhe në arrest shtëpisë, si maksimumi vetë se do shkohet. Si dhe bëjë, a me atë me mënyrën që e bënë çdo ditë, me komunikim me mediat, me komunikim me publikun, me gjitha mekanizmat të cilët ai ka në dispozicion për ta bërë. E bukura është që ne, mbas një javë, nëse kjo gjë ndodh, do jemi duke folur sepse propaganda do ta orientojë në mënyrë të tillë, a duhet apo s'duhet Sali Berisha të komunikojë edhe nga banesa ku ndodhet për me opinionin publik. Dhe do shkojmë dhe të shkojë deri tek mbyllja e Do rrjetet sociale nuk i tentojnë dot, por komunikimin përmes Skype-it apo përmes fibrave optike si mund bëhet ky komunikim. Do jam i sigurt që do ngrihet edhe ky pretendim. A mund apo s'mund ta bëj Sali Berisha dhe pse s'duhet ta bëj Sali Berisha se unë nuk e kam kujtesën dhe eksperiencën aq të gjatë edhe të madhe sa ti në këtë rast. Ka pasur raste të ngjashme të kishin komunikim persona të arrestuar me mediat apo
Më lindi natyrshëm nga biseda bashkë pyetje. Kujton ndonjë? Nuk e di se nuk di që të ketë një ligj që e ndalon këtë dhe mendoj që çfarë nuk ndalohet lejohet. Pra ideja është, po marrin shembull tjetër, në rast se zoti Samir Tahiri do të dalin në një intervistë me Skype nga shtëpia sot del. Nuk e di se zoti Samir Tahiri del edhe më shumë se sa në Skype, por kjo është çështje e zotit Tahiri. Mirë, tani mos më shkon tek ajo dalje aty. Faleminderit Dedi, është kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua. Gashi, e vijojmë bisedën bashkë dhe të kërkoj një mos më saktë jap një falënderim për minutazhin. Do ta ndjek një material dhe pastaj. Po, më thuaj. Okej, vetëm një sekond. Gjykata gjithmonë mundet të sjell në vendim kushte të veçanta, qoftë për Sali Berishën, qoftë për mua, qoftë për ju. Nëse dikush është në arrest shtëpia, kështu që nuk do të thotë që do të dalë çdo ditë në media, por gjykata do t'i përcaktoj kushtet që nëse... A, pra nuk i kam gjithë njësoj, po më thua. Nëse nuk respektohen, ide që nuk po e respektohen arrestin shtëpia. Sa arresti shtëpia nuk është vetëm me të qëndru në shtëpi, por mos me pas komunikim edhe me të tjirë nëse gjykata vazhdon kështu, edhe e si një vendim të tjirë. Jo, bërë shumë që mas jarove. Shiko, Gashi, ideja është që nuk vle... Kosovë, a, është okay, është njësoj si në Kosovë, se këtë dhe atë pysja, pra nuk është se ju e keni ndryshe, që ta kuptoj qartë përgjigjen tënde, po më thuaj që kur ka një arrest shtëpie, nuk e kanë të gjithë njësoj, nëse gjykata vendos masa të ndryshme për një person për katës, ato janë ndryshe për njëri, ndryshe për tjetrin. Po për ndryshe ai do të ketë mysafir çdo natë dhe mund të mbajë mbledhjet partisë ti, apo themi të tjerë, po flasim vetëm për Sali Berishën, dhe që tjetë faktikisht sikur të ishte në liri të plotë, kështu që gjykata i përcakton kushtet që konsiderohen që duhet dikush t'i respektoj edhe në rast shtëpia. Dhe themi edhe diçka tjetër, masa më e ashpër pas paraburgimit është arresti shtëpia. E kuptoj qartë. Shiko, Gashi, faleminderit shumë për serimin, për çështën e Berishës nga ana juridike. Duke folur përpara samitit, se për këtë duhet të pyes ty, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani tha përpara gazetarëve në Bruksel se Serbia po planifikon sulme të reja ndaj Kosovës. Këto janë alarme që duhet i marrim shumë seriozisht dhe të veprojmë si parandalim në mënyrë që Serbia të mos lejohet më ta destabilizojë rajonin ton, ka qenë shprehimisht fjala e saj përpara gazetarëve, siç edhe shihni në këtë pamje ku bëri këtë deklaratë. Pse zgjedh pikërisht një takim mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian për ta bërë këtë deklaratë të bërë dhe më herët, se është e përsëritur, dhe kujt po i kërkon ndihmë në këtë rast? Po faktikisht po i kërkon ndihmë, por edhe po i qërton paksa, do shtë edhe pak më shumë do të duhej, për shkak se Bashkimi Evropian si tërsi, si Bashkimi Evropian ashtu si që funksionon, dhe instrumentet përkase të Bashkimit Evropian, edhe pse tani ma gati po bëhen 3 muaj prej sulmeve terroriste, të aranzhuar nga Serbia, nuk ka ndërmarr asnjë sankcion kundër Serbisë, dhe këto sankcione faktikisht po i lënë fuqi që ne padrejtisht na vun, kinse që ne nuk po bashkunojmë faktikisht me bashkësinë ndërkombëtare për të normalizuar raportet mes të dy shteteve, këtë rast Kosovës dhe Serbisë. Dhe pra po e them, presidentja jon e përmendi edhe një herë, e ka thënë me 10 herë, e ka thënë edhe kryeministri jon, zoti Kurti, por këte ja tha nërsy të tyre, të gjitha tyre që ishin në këtë samit, se asgjë nuk po ndërmarin që ta frenojnë Serbin, dhe nëse nuk ndërmarin masat të tila, masat shtrënguse, masat denuse, çfarë do lloj që ata menojnë që janë përkase, që janë adekuate me sulme terroriste, që ma askush nuk e diskuton që kanë qenë të aranzhuara nga Serbia, atëre Kosova në bazë të informatave që i ka, në bazë të shërbimeve inteligjente tona, shërbimi sekret, themi, dhe shërbimet tjera të shteteve mike e bëjnë me dije se mund të ketë situata pak a shumë të ngjajshme si që kanë qenë më 24 shtator të këti viti. Sigurisht që edhe presidentja jon, edhe jo, edhe onë edhe të gjithë të tjerë e dim që nuk mund të ketë një luft në mes të Kosovës dhe Serbisë për shkak të 1 milion arsyeve, por arsyeja kryesore është se po që se ushtari i parë, Sërb, hynë në teritorin e Kosovës, kuptimin e organizimit ushtarak të Serbisë, atëhere do t'i shpallë i luft natës dhe këta e din se si kanë kaluar me natën dhe me ne në vitin 1999. Kështu që janë faktikisht deklarimet presidentes tonë që të ndërmarin masa dhe të frenojnë Serbin, sepse nëse Serbia nuk është e qërtuar, nuk është e sankcionuar, nuk i vënë kurfar masa, atëhere me siguri që bandat kriminele, strukturat kriminele, si kuraj tani masë që u bëj famshëm me të tanë dhe përfundojnë tuk e nasulmuar, ky terroristi Radojqiq mund faktikisht ketë apetite të tjera që të përsëris situata paka shumë të ngjajshme si që ishin me 24 shtator.
Përderisa situata nuk është e tensionuar, si shtim ke treguar gjithnjë kur kemi folur bashkë dhe nuk ka vend për kërcënime, nuk ndihemi të kërcënuar. Pse bën Vjosa Osmani kaq kumbuese këtë deklaratë të saj? Apo kërkon ajo sanksione për Serbin? Po, këtë u mundova ta them. Ajo po kërkon sanksione ndaj Serbisë dhe po e thot që faktikisht nuk mund të ketë dallime në mes të mos imponimit të sanksioneve ndaj Serbisë dhe që ne na imponun sanksionet pa kurfar të drejte. Që i bie që nëse gjithë bota, themi, apo gjithë Evropa, i ka parë të sulme terroriste 24 shtatorit dhe që Serbia as nuk është qërtuar, e të gjithë i kanë konsideruar si sulme terroriste. Nuk ishte faktikisht mendime të kundërta në Bashkimin Evropian nga këta që po i lesojnë kinse negociatat, bisedimet me Serbin dhe i gjithë, do thotë, edhe Borrell, edhe Lajçak, edhe emisarët amerikan i quajtën ashtu si që janë sulme terroriste. Po kur bën dikush sulme terroriste dhe është nga një shtet që është armisor ndaj Kosovës, këtë rast Serbia, atëre është e kohë që thjesht të thuhet që kanë qenë sulme terroriste dhe mos të ndërmerret asnjë mas ndëshkuese ndaj Serbisë. Dhe posaçërisht, a duhet ta dinë Bashkimi Evropian që Serbia ende ka më dyshje, a do të shkojë me në rrugën e Bashkimit Evropian apo do të rritë gjithmonë si qerdhe e Rusisë. Dhe për këtë arsye ndoshta këta po duan që Vučić prapë të fitoj me qenë se zgjedhjet janë diku pas pak ditësh dhe duket që është kalkulim krejtësisht i gabushëm që të merret me të mirë Vučići si pasar si Miloševićit, sepse në këtë mënyrë Bashkia Ndërkombëtare e bëri lojën e njëjtë me Miloševićin gjatë viteve të mëhershme, gjatë viteve 90-ta kur ishin 4 lufta në territorin e ish Jugosllavisë dhe që lufta e fundit ishte me Kosovën. Dhe do thotë duke përgdhelur Miloševićin në luftën e parë, në luftën e dytë, në të tretën dhe u dash detyrimisht që ta ndali në luftën e katërt që ishte lufta në Kosovë. Dhe nëse përgdhelet Serbia dhe presidenti i tyre, i cili është faktikisht një kopje e zbet e Miloševićit, atëherë mund të ngjaj që mund të kemi acarime tepër të mëdha dhe mendimin e Rusisë mund situata për të përkeqësohet edhe në Kosovë, edhe në Bosnjë, por është shumë jashtëzakonisht shumë i rrezikuar edhe Mali i Zi për shkak të strukturës së banorëve që janë atje dhe për shkak se Serbia tenton edhe pse kemi një shtet të pavarur, Malin e Zi që ta mbaj, nëse jo, do të ta mbaj spaku në mbikëqyrje se qëllimi i Serbisë është që të dalë në det dhe ata det nuk kanë, do të thotë dhe kjo është faktikisht një forcë shtyse që i dërgon ata të bëjnë presion, ndoshta dhe të ndrojnë qeveritë që të jenë pro serbe, gjë që deri më tani pjesërisht ja kanë arritur qëllimit, por jo prisisht. Jo, të kuptoj qartë. Megjithatë, duat ndalem pak edhe te kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili ka thënë se shteti serbis vazhdon të fshehet të vërtetën për vrasjen e të rinjve serb edhe pas një çerek shekulli. Kreu i qeverisë së Kosovës i referohet vrasjeve të ndodhura në lokalin Panda në Pej në 14 dhjetor të 98-s, për të qenë të qartë. Përmes një shkrimi në Facebook, Kurti ka thënë se në këtë lokal, në këtë datë autoritetet serbe kanë inskenuar vrasjen e 6 të rinjve. Për këtë ngjarje autoritetet serbe kanë akuzuar shqiptarët sepse bëi fjalë për të rinj serbë, që ta kemi të qartë situatën, dhe nisën një val të gjatë me dhunime dhe arrestime. Policia serbe u hakmor për vrasjen e inskenuar të këtyre 6 të rinjve serb, duke kryer vrasje dhe ashpërsuar sulmet pastaj ndaj Kosovës. Ndërkohë, disa vite më vonë, përfaqësues të autoriteteve serbe deklaruan se ngjarja ishte organizuar nga shërbimet sekrete të Beogradit. Më bën dot një sqarim gashi çfarë ka qenë gjithë kjo histori dhe pse vjen ky reagim i Kurtit? Për ata që na shofin, duhet ta dinë që me një kërkim fare të lehtë në Google, mund ta vërtetoj që deklarimin e parë, do thotë që njësitë speciale të Serbisë për të veshura me uniforma të ushtrisë lindore të Kosovës, i kanë vrarë në vitin 1998, për bie para 25 vite, 6 të rinj serb, do thotë serb kanë vrarë serb, duke tentuar që t'jam veshin këte ushtrisë lindore të Kosovës, dhe që të ketë edhe hakmarje, por hakmarja ishte ndoshta e dorës së dytë, do të thotë çfarë bën ata pas rastit Panda në Pej, por qëllimi ishte që ti bashkisë ndërkombëtare, komunitetit ndërkombëtar, që ti dërgohet një fotografi qëllimisht e shtrembuar që duke thënë që ja këta shqiptarët, ja kjo ushtria qëllimtare Kosovës, që për ta ishte terroriste, për ne ishte qëllimtare, çfarë bën me të rinjt, i vret të rinjt në kafeteri, do thotë të cilët nuk kanë kurfar faj, sepse mosha e tyre ishte prej 14 vjeç deri në 18 dhe nuk 18 dhe nuk ishin këta faktikisht të uniformuar, këta nuk ishin luftarë, ishin thjesht të rinj, të cilët ishin me një kafeteri dhe të cilët u vranë. Pastaj,
Vučić ishte i pari si president i Serbisë pak vite më herët që deklaroi se është e trishtueshme kur popullata serbe, kur Serbia do ta merr vesh se prap pas vrasjes së këtyre serbëve qëndroi nisit speciale të Serbisë dhe ai ka folur dhe pjesërisht edhe me emra dhe me mbiemra të atyre nisive speciale serbe që i kanë vrarë këta të ri. Dhe tani sigurisht Vučić me qenë si është përvjetori, do të përballet edhe me gazetarë dhe me pyetje të caktuara dhe ne sigurisht duhet t'i tregojmë botës që Serbia është në gjendje dhe nuk është hera parë, që t'i vras edhe të vetë, që të vras edhe fëmi për gjithmonë për t'i fajsuar shqiptarë dhe këte historikisht e kanë bërë për këto më tepër se 100 vjetë sa në kanë bajtë të okupuar dhe besoj që edhe tani për ekseset të caktuara që ndodhin në mes të sërbe, gjithmonë Serbia pretendon që po i bëjmë ne shqiptarë. Thot është një histori e trisht, një vrasje të rive që ka bërë Serbia dhe që na kanë fajsuar në atë kohë që kemi bërë ne. Të kuptoj qartë. Gashi, të falenderoj shumë për bisedën. Falenderoj të rëmësi. Ishte kënaqësi, shumë faleminderit.